Pak ditë pas betimit si drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Skënder Hita ka vendosur të marrë masa të menjëhershme disiplinore ndaj disa prej kolegëve të tij. Në një urdhër të firmosur vetëm 3 ditë pas marrjes në detyrë, Hita ka pezulluar 7 punonjës, mes të cilëve 2 shefa komisariatesh, Altin Gusho, shef aktual i komisariatit të Peshinit dhe Bilbil Litan, ish shefi komisariatit të Peshinit, tani në krye të komisariatit të Devollit. Pezullimi i tyre lidhet me dyshime se ata kanë lehtësuar direkt apo indirekt kultivimin e hashashit në një magazin në pronësi të afërmit të drejtorit të burgut të Rregozhinës, e zbuluar në 19 shkurt në fshatin Kurtaj të Peshinit. Sipas informacioneve të policisë, veprimet dhe mosveprimet e punonjësve kanë krijuar mundësinë që kjo veprimtari e palishme të vazhdonte, pa u evidentuar nga autoritetet lokale. Lista e personave të pezulluar përfshin jo vetëm drejtuesit e komisariateve, por edhe specialistë të policisë kriminale dhe të policisë në komunitet. Daniel Kaçaniku, Sefer Dushku, Muharrem Zylyfi, Denis Sinani dhe Arben Koseni. Të gjithë këta janë në hetim disiplinor nga Drejtoria e Standardeve Profesionale për mosbatim të hapur të detyrave ligjore dhe funksionale, një procedurë që mund të sjellë masa të tjera administrative ose ligjore në varësi të rezultatit të verifikimeve. Drejtori Hita ka deklaruar se veprimet e tij janë të qarta dhe të palëkundura. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit nuk do të kursejë asnjë punonjës, pavarësisht pozicionit që mbajnë brenda institucionit. Ky aksion vjen vetëm disa ditë pas marrjes së drejtimit të Policisë së Shtetit dhe sinjalizon një fillim të ri e të qartë në përpjekjet për të rritur përgjegjësinë dhe integritetin e uniformave blu në të gjithë vendin.